Aktorja e njohur për shqiptarët, dy vëllezërit dhe motra ime janë homoseksual. Është një nga aktoret më të njohura në botën e serialeve, e cila ka luajtur një sër rolesh të rëndësishme që e kanë bërë të njohur jo vetëm në vendet latine, por edhe në Shqipëri. Maritza Rodriguez njihet për pjesëmarrjen në El Rostro de Analia, Pecados Ajenos, Angela Rebelde, e të tjerë. Ajo ka bërë së fundmi një deklaratë për mediat kolumbiane duke shkaktuar shumë zhurm. Maritza Rodriguez ka pohuar se motra dhe dy vëllezërit e saj janë homoseksual, një arsye kjo pse aktoria gjithmonë ka mbrojtur të drejtat e tyre. Cilat e prindërve të mi ka qenë e admirueshme, kanë kaluar një proces të vështirë, një periudhë shoku, por e rëndësishme është se si mundën t'ia dalin ta kalojnë këtë lajm. Ata janë një shembull se si duhet të jem prindrit. Pranim, pranim dhe vetëm pranim. Nuk ka të bëj me atë që ne duam, por me atë që Zoti na sill në jetë, ka thënë aktori.